Unë prerja më ndurë të kënë kujdes, po sinqerisht nuk pata faj. Po edhe kjo nojës është arogancë, thua çdo gjë që do bëjë, do bëhet buje madhe. A mos është realitet? Kuptova pse erdhën me armë, vlla, nuk kuptova sepse erdhën me sherr, nuk e kuptova sepse ndodhi kompleta e sherr. Vetëm se e di që e merdi shumë zofat në anë ime, unë nuk e kam, jam munduar të ikë atë lloj imazhi me para shumë kohësh, kam filluar të bëj bizneset e mia, kam filluar të kem rrethin tim akoma më të fortë, në standardet më të larta dhe sinqerisht më vjen zor që u ndodha në atë situatë, por nëse do ketë dikush fuqi t'ia marrë videon e Swiss Diamond Hotel, se tani na kanë thënë sikur video nuk ekziston ose s'është nuk është ngjizuar çuditërisht në atë orë, por nëse dikush ka fuqi ta marrë videon nga Swiss Diamond Hotel, atëherë do kuptoni saktësisht se çfarë ka ndodhur në atë ditë, në atë orë, në atë sekondë. Ja dhe lajmi Beratit, tani shkon Berati me marr video në. Realisht e kam kërkuar. E ka kërkuar, falni minutë, e ke kërkuar videon? E kam kërkuar dhe nuk e kanë. Kan thonë se kemi videon. Po si se kanë? Madje drejtoria menaxheri do li tha që këta nuk kanë qenë te hoteli, domethënë nuk kanë fjetur në hotel, nuk e di pse kanë qenë dhe jashtë hotelit, domethënë ndërkohë që unë kam përshtypjen që Noizi ka fjetur aty se vazhdimisht. Kjo po xhala vete. Po ajo është brenda hotel, brenda parkingut hotelit, ai parkim, nëse ai parkim nuk është në kamër, atëherë nuk ka pse të jetë hiç hoteli në kamër. Ti do të thuaj se shkuar për kërkan apo fia? Çfarë ka 1 minutë, Enxhi, mos më ndryshoj. Më mirë me pyet Vegjet Pacollën, i cili ka qenë prezant kur ka ndodhur Zenka. Këtë gjithë tet, se dikush do ta pyet, nëse dikush vërtet do ta di historinë e saktë, e cilë dikë tjetër do ta marrë dhe historinë time, nëse nuk është historia kështu siç ta morën atëherë, unë nuk mendoj më, ja fjalën sot. O, po, mos bëj premtime të tilla se janë shumë të forta. E di sa vera nëse kanë thënë këtë studio nga politikanët që po doli e vërtet, kjo s'merre më me politikë, po merre prap. Kështu që më mirë mos e bëj këtë. Sot mi të më thënë jemi shëndetë mirë, ta hap fjalën që nuk i kam as pak, domethënë nevojë me bë